Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Demokracia Plus ka organizuar sot rrezën për të diskutuar të gjeturat nga raporti Roli i organit shqyrtues të prokurimit në mos efikasitet në prokurimin publik. Në këtë tryezë, do Plus ka prezantuar të gjeturat nga analizimi të gjitha vendimeve të Oshp-Së në periudhën qershor 2018-maj 2019. Disa nga të gjeturat kryesore janë vendime jo konsistente, injorimi ligjeve tjera si që është ligji i punës, gabime nga ekspertët shqyrtues, vendimet për futje në listë të zezë të kompanive që kanë dhënë deklarata të rreme e tjerë. Ndërkohë prokurimi publik mbetet një prej sektorëve më problematik në Kosovë. Për këtë temë sonte do të diskutojmë me të ftuarit tanë, zoti Nagon Hysa, monitorues nga Demokracia Plus. Zoti Hysa, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Si dhe kemi edhe Fatlinda Ramose nga zyra kombëtare e auditimit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit shumë për prezencën. Zoti Hysa, cilat janë po fillojmë këtë bisedë duke u bazuar në rrezën që ne kemi organizuar sot, cilat janë gjeturat faktikisht nga analizat të gjitha gjeturat vendimeve të Oshp-Së. Sot e kemi mbajtur rrezën për ta publikuar raportin Roli i Oshp-Së në mos efikasitetin e prokurimit publik. Raporti është titulluar në këtë mënyrë pasi qëllimi kryesor i ligjit të prokurimit është të kemi një prokurim efikas dhe Oshp përmes vendimeve të saj po bën që mos të ketë një prokurim efikas pasi me shumë vendime duke kthyer tenderët në rivlerësim, prokurimi po vënohet shumë dhe po pësojnë qytetarët. Kemi për shembull rastin e ujësjellësit në Dragash, që 3 vite është në Oshp dhe nuk mund të vihet, si të themi, kapaku këtij tenderi, gjithmonë duke kthyer në rivlerësim. Në tryezë ne kemi prezantuar raportin e monitorimit një vjeçar të organit shqyrtues të prokurimit. Në këtë raport, shumica e gjetjeve është për vendime jo konsistente që merr organi shqyrtues i prokurimit. Këtë ka pranuar edhe zoti Blerindina gjatë tryezës, që problemi madhor është jo konsistenca në vendimarrjet, që kjo pastaj e minon besimin e palëve në organin shqyrtues të prokurimit që janë kompani dhe autoritetet kontraktuese. Dhe zoti Dina na ka premtuar që do të marrin masa për të eliminuar këto vendime jo konsistente. Gjithashtu në raport kemi mos respektimin e disa ligjeve tjera që lidhen me prokurimin, për shembull është ligji i punës, i cili lidhet me tenderet për sigurim fizik të objekteve dhe pastrimi i objekteve. Prokurimi publik fillon me dosjen e tenderit. Në dosjet e tenderit janë disa kriterë që duhet t'i plotësojnë kompanitë. Mirë po, nëse nuk e vendos një kriter në dosjet e tenderit, organi shqyrtues dhe autoritetet veprojnë sipas kriterit që ai s'ka qenë kriteri vendosur në dosjet e tenderit. Mirë po, nuk munden të gjitha kërkesat nga ligjet tjera që burojnë të vendosen në dosjet e tenderit, pasi do të ishte një dosje shumë voluminoze. Në këtë rast, ka raste kur autoritetet nuk vendosin në shembull në dosjet e tenderit që të respektohet një ligjit punës. Mund të kërkojnë pagën dhe kontributin pensional, por nuk e kërkojnë që të paguhet pushimi vjetor. Dhe këtë organi shqyrtues, nëse ka ankesa për këtë pikë, nuk e merr parasysh në shumicën e rasteve dhe vendos duke shkelur në këtë rast ligjin e punës, që pastaj krijon probleme gjatë implementimit të kontratës, pasi punëtorët do të punojnë me paga më të ulta dhe orar më të zgjatur, ose në rastin më të mirë, pagën e kanë ashtu siç e është kërkuar, mirë po punojnë orë më shumë se sa që janë kërkuar. Zoti Hysa, duhet t'jap llogari dikush për këtë shkelje, sidomos tek ligji i punës kur jemi duke folur. Po, duhet t'jap llogari në këtë rast kompania, se kompania do ta implementojë kontratën. Sepse është shumë aktuale kjo çështja e ligjit punës për ata. Dhe inspektorati i punës do të duhet që të dilte në terren të shikonte. Mirë po, kjo mund të parandalohet shkeljet e mëdha tek organi shqyrtues i prokurimit, nëse ata vendosin që është ose nuk është kërkesë në dosjet e tenderit, ligji i punës të merret parasysh gjithmonë edhe ligje të tjera. Për shembull, nëse qeveria vendos sanksione ndaj një shteti tjetër, është e pa imagjinueshme Oshp të thojë që s'ka qenë kërkesë dosjet e tenderit ky sankcion. Nuk do duhet të guxonte Oshp të thoshte këtë gjë. Sakt. Zona Ramosaj, a mund të na flisni pak a shumë mendoj për auditimet e zyrës kombëtare të auditimit në lidhje pra me prokurimin? Mund ta bëjmë një lloj rezumeje, një lloj historiku për gjithë punën që
që bën zyrën tuaj? Zyra kombëtare e auditimit kryen disa lloje të auditimit. Janë raporti i rregullsisë ose auditimi i rregullsisë, i cili përfshin përveç pjesës financiare dhe pjesën e pajtueshmërisë. Kjo bëhet në të gjitha organizatat të cilat marrin parë prej buxhetit të Republikës Kosovës, edhe të gjitha këto përfshin edhe auditimin e prokurimit. Pra nëse procedurat janë zhvilluar në pajtim me ligjin, edhe rregullorët fuqi. Përveç këtyre, Zyra kombëtare e auditimit ka edhe një departament i cili merret me auditimin e performancës prokurimin publik. Kjo bëhet mbas të temave. Ky auditim ka për qëllim vlerësimin, domethënë, të qoftë të organizatave, programeve apo temave të ndryshme, për të parë nëse me procedurat e prokurimit është siguru efikasiteti, ekonomia apo efektiviteti. Përveç këtyre të dyjave që i përmend, bëhet edhe raporti vjetor i auditimit, i cili përfshin është një përmbledhje të gjitha raporteve që Zyra kombëtare e auditimit i publikon brenda vitit. Atëherë, cila është mendoja e rëndësia e prokurimit në sektorin publik dhe auditimit të prokurimit? Duke marrë parasysh që mbi 30% e buxhetit të Republikës Kosovës shpenzohet përmes prokurimit, besoj që ka një rëndësi shumë të madhe prokurimi, edhe mbarvajtja gjatë zhvillimit procedurave të prokurimit, njëkohësisht edhe auditimi i proceseve të prokurimit. Procesi i auditimit mund të shtojë një vlerë këtyre proceseve edhe shtimin e vlerës për paranë e shpenzuar. Shumica e investimeve kapitale, po më të gjitha investimet kapitale kryen përmes procedurave të prokurimit. Organizata ndryshme të cilat janë të thirrura për të zhvilluar, kryesisht këto investime shkojnë në dobi të qytetarëve, janë për qytetarët varësisht çfarë investimi është, edhe implementimi ose zbatimi i rekomandimeve të Zyrës kombëtare të auditimit ndikon drejt për së drejti në mirëqenien e qytetarëve. Sot ju saj pak a shumë ju folët për ato vendimet jo konsistente të organit shqyrtues të prokurimit. Vazhdojmë tani fakt merrem parasysh edhe ligjet e tjera të aplikueshme, lista e zezë e kompanive, gjobitja për shkeljet që e bëjnë autoritetet kontraktuese e tjerë. Lista zezë është një listë që është në vetfaqen e organit shqyrtues të prokurimit, e cila vendos për të diskualifikuar kompanitë deri në maksimum një vit, nëse kërkesa për diskualifikim vjen nga autoriteti kontraktues. Pra nuk munden ata vetë ta diskualifikojnë nëse s'ka kërkesë për ta diskualifikuar. Mirë, po ne kemi hasur raste kur kompanitë edhe pas janë diskualifikuar kanë ofertuar në autoritete të tjera, jo taj që i ka kërkuar me diskualifiku, dhe kanë fituar tender që ka bërë praktikisht listën e zezë një listë të kotë në këtë rast, nëse mund të quaj ashtu, pasi nuk për arrin efektin e vetë. Në këtë rast, ndoshta Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik do të duhet të t'ja ndalonte atyre kompanive që të kyçen në platformën e prokurimit, pasi të gjitha ofertat tani janë në mënyrë elektronike dhe ato të pamundsohen të ofertojnë brenda periudhës që janë në listë të zezë. Në këtë rast edhe autoritetet kontraktuese kanë një obligim që të shfletojnë s'paku listën e zezë që është në faqen e SHP-s dhe të shohin cilat kompania në listë zezë dhe në momentin që ato ofertojnë të eliminojnë nga gara. Dhe në bazë të ullumtimeve që keni bërë vazhdimisht, cilat kanë qenë ato vrejtje që i keni hasur, sidomos kur ka qenë çështja tek tenderët? Në vlerësimin e tenderëve, në përgjithësi se gjithë ka pas ankesa edhe interpretime që po bën keqpërdorime në këto rrafsh. Po, keqpërdorimet mund të bëhen gjatë fazës së tenderimit, duke vendosur kritere të palehtëshme ose në dukje të parë që janë të lehtëshme, por pastaj ka ndonjë kriter ose ndonjë kërkesë, ndonjë licencë që ndoshta e ka vetëm një kompani. Në këtë rast Agjencia Antikorrupsion mundohet s'paku ndoshta s'ka kapacitet të shikojë të gjithë tenderet, por mundohet të lëshojë përmes disa opinioneve që të parandaloj shkeljet. Zakonisht shkeljet më shumë bëhen në kërkesat për referencat të punëve të kryera më herët. Aty vendosen disa kritere, për shembull arbitrare, si duhet të kesh 2 kontrata. Normal duhet të mjaftonte vetëm vlera në para, jo dhe numri i kontratave në këtë rast. Mirë, por shkeljet më të mëdha bëhen pas nënshkrimit të kontratës dhe pjesa e menaxhimit të kontratës është pjesa më e dobët në prokurim. Zakonisht caktohet një person ose 2 ose 3 varësisht prej kompleksitetit të tenderit, që ai person ta monitoroj zbatimin e kontratës. Mirë, po atë person zakonisht nuk e monitoron askush.
Në këtë rast dhe është shumë lehtë të bën kësaj përdorime pas nënshkrimit të kontratës. Ne më herët si Demokraci Plus kemi gjetur shembull Komuna Gjakovës, mjetet për mirëmbajtje të rrugëve që kanë qenë parapar për 2 vite, gjysmën e tyre ka harxuar për 3 ditë, mas 6 muajve ka shpall prapë tender të ri, prapë me të njëjtat gabime, prapë i njëjti fitues. Dhe me siguri ndoshta prapë do të harxojmë parat më shpejt, drejt ta shikojmë për vitin e ardhshëm nëse do të ketë tender. Sa janë marrë parasysh me ato rekomandimet, këshillat apo ato vërejtjet e juaja mbas këtyre lumtimeve që i keni bërë si veç mas për këtë çështjen tek tenderët? Po disa nga vërejtjet tona janë marrë parasysh më shumë ndoshta këto teknike që janë, sidomos afatet kohore, afati shkurtuar për të ofertuar, e kanë kuptuar që e kanë gabim ose kushtet e veçanta të kontratës të cilat duhet të jenë të plotësuara para se të ofertojnë kompaninë, pasi ato duhet ta dinë. Për shembull, garancioni është që kërkohet te kushtet e veçanta. Një kompani duhet ta di sa po kërkon ti garancion për produktin që kërkon paraprakisht, jo pasi të nënshkruhet kontrata, ta vendosësh garancionin, pasi për ofertues të tjerë që nuk kanë fituar është e padrejtë, pasi ata nuk e dinë këtë rast për sa ose zgjidhja e mosmarrëveshjeve është një element tjetër. Aty përcaktohet se në çfarë përmes kujt zgjidhen mosmarrëveshjet nëse ka mes autoritetit dhe fituesit kontratës. Si mund të ndryshohet ai imazhi nëpër institucionet publike, mendoj dhe veç mëse përket këtyre çështjeve tek tenderët, kur ka pas lloj-lloj interpretimesh e dyshimesh që për të fituar një tender duhet ndash 20%, apo tash kjo është hipotetike, po ashtu kanë qenë interpretimet edhe nëpër media etj. Po, interpretimet duhet të ndryshohen më së miri me llogaridhënie dhe ndëshkime. Vetëm në këtë mënyrë mund t'i friksojmë, them në një farë mënyrë, ata që shkelin ligjin. Mirë, po në prokurim ka shumë pak ndëshkime dhe vetëm tani në kodin penal është futur më duket një nen aty që mënyrë të veçantë e rregullon dënimin nëse ka kësaj përmes prokurimit publik. Një ndër A është mënyrë zinxhirore kjo puna nëse vije deri tek këto shkelje, deri tek këto keq përdorime apo abuzime në rastet e tenderëve? Do të patjetër të jetë një lloj zinxhiri mes prokurimit edhe atyre personave tjerë përgjithë që kanë lidhshmëri me këtë çështje. Po, kjo nuk mund të bëhet vetëm nga një person, pasi janë të involvuar shumë persona, po. Nëse keni parë shumë fotografi për shembull bari që ishte në asfalt, ajo s'ka nevojë ta analizosh ose ta logjikosh, se ajo është pasojë një keqpërdorimi që ka ndodhur diku në sistem, ose ka ofruar çmim më të lirë për trashësinë e asfaltit, ose nuk është ngjeshur rruga mirë, diçka ka ndodhur aty, por pasojat shihen nga qytetari thjesht dhe ai vetë mund ta kuptojë që diçka nuk është në rregull. Kemi rastet për mirëmbajtje të veturave, ka çmime abnormalisht abuzive, jo normalisht të ulta, pasi operatori e din që pjesë e veturës të cilat nuk prishen zakonisht, ajo aty ofron çmim më të lirë dhe pjesë që prishen më shpesh ofron çmim më të lartë. Fatinda, flasim tani edhe pak për mangësitë dhe sfidat më të shpeshta që zyra kombëtare auditimit ka hasur gjatë këtij procesi të auditimit. Zyra kombëtare auditimit, në auditimet e veta realisht thuaj se çdo vet identifikon mangësitë e njëjta. Këto mangësi janë evidente në gjitha fazat e prokurimit, qoftë në planifikim, në zhvillim procedurave apo edhe në menaxhim të kontratave. Kryesisht mangësitë më të shpeshta janë në menaxhim të kontratave. Nështë disa prej tyre kisha mund një përmend, është lidhja e kontratave pa zhvillim procedurave prokurimit fare, hyrja në zotime pa zotuar paraprakisht mjetet, ose shuma e zotuara nuk është e mjaftueshme, lidhja e aneks kontratave, do më thonë kjo është i pasojë një planifikimi jo të duhur, do më thonë aneks kontratat janë thuja dukuri, shpërblimi me kontrat i operatorëve cilët, siç e ciku më herët, nuk i plotësojnë kriteret, që janë vendosur nga vetë autoriteti kontraktues realisht, në nënshkrimi i kontratave pa pasur projektet e hartuara paraprakisht cilat duhet të jenë para se të shpallet përshtetjet kontrata, në nënshkrimi i kontrata me vlera më të larta se sa shuma e buxhetuar, vënesa në përfundim të punën projekteve kapitale, pagesa për punë të pakryera,
që ndodh është mos konfiskimi i sigurisë së ekzekutimit të tenderit, mos aktimi i menaxherëve të kontratave, planet e menaxhimit të kontratave jo të plota të mira të mjaftueshme, do të thonë nuk azhurnohen sipas nevojës edhe sipas rrjedhës së punëve. Përveç këtyre, zyra kombëtare auditimit, si thash, bën edhe auditime të performancës, e një prej departamenteve kryen auditimet të performancës në prokurimin publik. Kohëve të fundit zyra ka publikuar 4 raporte. Është menaxhimi i kontratave të ndërtimit, efektet e tenderëve, domethënë efektet të ndarjes tenderëve në lote, prokurimet me procedurë të negociuar pa publikim të kontratës edhe prokurimet e centralizuara. Mangësitë, domethënë që janë identifikuar te menaxhimi i kontratave të ndërtimit janë që organizatat buxhetore nuk kanë kryer paraprakisht vizitat në vend punishte për të saktuar se ku do të kryen punët. Rrjedhimisht tani pasojë tyne ka qenë që është deshur me lidhje aneks kontrata, është deshur me ndryshu komplet projekti pas nënshkrimit të kontratës, ka qenë mangësi tjetër mos sigurimi i lejes ndërtimit para se të lidhen kontratat e të zhvillohen procedurat. Mangësi ka pas edhe në emrimin e menaxherëve, planet siç e ka më herët, jo të plota, jo të azhurnuara varësisht prej punëve që janë kry. Mospërdorimi, edhe këto është mospërdorimi efikas i mjeteve, domethënë ligjore që i mundsojnë autoritetit kontraktës që të sigurohet që punët janë kry me kohë dhe sipas kontratave, që është siguria e ekzekutimit të tenderit. Ne kemi identifikuar që siguria nuk është kërku për kohë të plot, sa ka qenë koha e kontratës, por edhe kur është kërku nuk është konfisku, edhe në rast domethënë të vonesave të mos kryes punëve sipas kontratës, edhe mos shqiptimi i penaleve, domethënë një prej neneve të kontratës dhe të ligjit është që autoriteti kontraktues mund të penalizoj operatorët ekonomik për mos kryerjet punëve me kohë për vonesa, por që organizatat audituara nuk e kanë bërë këtë. 0,25%. Po, kush do t'ja përgjithësi këto, sepse kjo të jetë ndjeshme është kjo çështje kur se realizon punën të cilën thjesht veç që është kry pagesa edhe është dash penalizohet. Zyra kombëtare e auditimit kryen auditimet, i publikon raportet, po përveç saj kemi një bashkëpunim shumë mirë me Kuvendin e Republikës Kosovës. Raportet tona diskutohen në komision për mbikëqyrjet e financave publike, kështu që janë komisioni që e përcjell tutje zbatimin e rekomandimeve. Se këtë edhe një element shumë në rëndësi pagesa për punë të pakryera që thjesht është shndruar si një lloj rutine në vendin tonë. Kjo nuk do të thotë që punët nuk do të kryhen, por që pagesa është para se punët kryen. Ndoshta me kalimin e kohës pasaj ne kemi identifikuar që punët janë kry me vonesë. Të me legja është dashur bëhet kështu apo duhet vepron ndryshe? Mund të kërkohet para pagim deri në një përqindje të caktuar, por nuk e di saktë. Jo, nuk po flas për pjesën e avanceve, se dhe avanset janë trajtu, bile një prej çështjeve që ka identifikuar kjo auditim është edhe pagesa avanceve realisht më e madhe se siguria e ekzekutimit. Që i bie, siguria e ekzekutimit jep autoritetit kontraktues në siguri që kontrata do të implementohet ashtu siç është nënshkruar. Por nëse ti jap avans paraprakisht e rrezikon se ti veç ja ke dhënë pjesë mjeteve që i bie ti nuk i mbulesë. Qatë sigurinë e ekzekutimit edhe pse i ke dhënë parë paraprakisht, ke bë pagesat avanceve që i bie siguria e ekzekutimit nuk e kryen rolin e vet. 10% është siguria e ekzekutimit, siç po thotë Fatlinda, është autoritetet kanë dhënë më shumë se 10% në këtë rast. Që ai ka mujt mos me kry kontratën edhe konfiskimi do të ishte më i vogël se sa që ka marrë para deri në atë moment. Sa dhe sa të përgjithshme mendoj institucionet në këtë rrafsh? Po mendoj që kohëve të fundit ka filluar ose në vazhdimsi të rritet deri dikon vetdia e tyre, pasi që edhe zbatimi rekomandimeve ka shënuar rritje viteve të fundit, është 39%. Nuk është ende nivel i kënaqur, nuk do të thotë kjo se ka ende shumë punë për të bërë, edhe siç e ka dobësi që përsëriten vit pas viti me vite të tëra. Mirë, po gjithsesi merren parasysh rekomandimet tona deri në farmase se ne i bëjmë përcjelljen e implementimit të rekomandimeve, sidomos në auditimet e rregullsisë që bëhen çdo vit, ndërsa në performancë bëhet një lloj auditimi tjetër që quhet auditim përcjellës, por që jo të gjitha auditimet kryen ose ndoshta edhe kryen, por mas një kohë, sepse çka nuk kupton kjo auditimi përcjellës? Auditimi përcjellës nuk kupton që e njëjta temë, njëjtat institucione do të auditohen përsëri një auditim të performancës për të parë nëse janë implementuar rekomandimet tona. Por rekomandimet e auditimit performancës kërkojnë kohë më gjatë për të implementuar. Për këtë arsye ZKA nuk e kryen menjëherë pas një viti
auditimin përcjellës, po ju jap një kohë organizatave, varësisht prej planeve të veprimit, se sa parashojnë që ju nevojitet për të implementuar këto rekomandime, pastaj kryen auditimin përcjellës. Zoti Hysaj, cilat sipas jush është performanca e zyrtarëve të prokurimit të komunave? Filluat pak a shumë tek Gjakova, po sigurisht do të flisni pak a shumë në komuna tjera, sepse me sa pash pas rishikimit të indikatorëve, D+ ka nxjerrë numrin e dytë raporti me qëllim vlerësimit më të mirë të performancës zyrtarëve komunal, po më duket është vitit kaluar, Prishtinës, Gjakovës, Voshtres, Gjelanit dhe Pejës prokurimin publik. Po, ky ka qenë një raport që është bazuar në disa indikatorë rreth prokurimit publik, më duket Voshtria ka qenë e para, po edhe tjerat kanë qenë afër njëra tjetrës. Shikuar nga analiza kështu e tenderëve dhe çka bëjnë zyrtarët e prokurimit, besoj që shumë faj vendoset zyrës prokurimit kur shkelet bëhen të kriteret dhe të paramasat, për shembull të rrugëve, që ato nuk i bën zyra prokurimit, po i bën njësia e kërkesës. Njësia e kërkesës është një zyrë në komunë që kërkon të blihet diçka. Për shembull, nëse kërkon të shtohet një rrugë, ato do ta bën drejtoria për investime kapitale në këtë rast. A mund bën edhe ato shkelje në të zyrën, cilën e përmendet? Po, supozojmë për shembull të ishte një tender i kompjuterëve dhe i bën specifika teknike, i bën një zyrtar i IT-s që është në komunë. Mirë, po zyrtari i prokurimit nuk e ka backgroundin dhe njohurinë për IT, ai vetëm i kopjon specifikat, i vendos në tender. Dhe nëse ato specifika, siç kemi gjetur në plot raste, si Demokraci Plus, janë të përshtatura për një prodhues, zakonisht specifikat për kompjuter, vetëm kopiohen nga një prodhues, është vështirë të shkruan në gjuhë shqipe gjithë ato kërkesa, dhe zyrtari i prokurimit nuk mund ta di këtë nëse s'ka njohuri për IT në këtë rast. Kopion specifikat, hapet tenderi, fiton një kompani dhe foj i mbetet zyrtarit të prokurimit. Edhe në publik perceptohet që zyra e prokurimit e ka fojin më të madh. Unë besoj që ka pjesë të fajit, po jo siç njihet në publik, që zyra e prokurimit është fajtori kryesor për të gjitha. Pasi njësia e kërkesës luan rol shumë të madh nëse do të ketë keqpërdorime, pasi zakonisht specifika teknike për një tender i bën një person me një zyre që është të njësia e kërkesës, dhe menaxhimin e kontratës e bën një person tjetër që mund të rrinë ata të tërë ditën të dy bashkë në zyre. Kështu që ka mundësi që dy persona, njëri që i bën specifika, tjetri që monitoron kontratën, punojnë bashkë tërë ditën, po në mes është zyra e prokurimit që ka lënë, si thua, shkeljet në anën tjetër. Në bazë këtyre ulëmtimeve dhe analizave që i keni bërë si Demokraci Plus, cilat sipas jush kanë qenë komunat më transparente, më të përgjithshme këto, po edhe ato të cilat praktikisht janë vërejtë që kanë bërë shkelje ligjore në këto procese? Po, ne kemi në projekt përmes financimit nga USAID, kemi këtu 5 komuna që i përmende, vetëm këto zakonisht i monitorojmë. Më mirë ka dalë Voshtria, ne kemi gjetë disa shkelje atje, komuna ka reaguar, ka bërë një kallëzim penal për një kompani që ka dërguar kompjuter të vjetër, vend kompjuterëve të ri. Pastaj komuna tjera kanë pak më shumë shkelje, por edhe këto, për shembull në Prishtinë e kemi gjetur që tenderi për furnizim të shumës në vitin 2017, kompania që ka fituar tenderin e ka vendosur një normë të TVSH se ka rrumbullaku praktikisht numrin dhe ka dalë një diferencë prej 36.000 eurove më shumë që i ka faturuar komunën. Si do të veprojnë në raste të tilla për të ardhmen, për shembull nëse njëta kompani prap aplikon për ta fituar tender për qumsht, kur vrej që ka bërë ato shkelje dhe ato? Normalisht, komuna në këtë rast do duhet që pasi po mos ishim ne, ata nuk do ta zbulonin shkeljen dhe do të pagunin 36.000 euro më shumë. Në këtë rast, komuna për një shkelje të tillë ka drejt të kërkojë diskualifikimin e kompanisë deri në një vit maksimum. A keni vazhdu me trajtu prap të njëjtin rast, por me vërtetuar nëse prap është dhënë mundësia kësaj kompanie? Në tenderat e ardhshëm është përmirësuar kjo pjesë. Vlera parashikuar për furnizimin e qumshit ka qenë 20 cent për një pako 25 ml, që në fund kompania ka ofertuar me
me 18 cent duket për pako. Nuk e di nëse e keni vrejt edhe këto, a keni vrejt në këto humbtime nëse është favorizuar ndonjë kompani në këto raste të tilla? Kemi vrejt në komuna tjera, për shembull në Gjilan ka qenë një tender për skener metal detektor për stallën e ri të kuvendit. Të specifikat teknike janë përshtatur një kompanisë, 100% janë kopjuar nga produktja se kompania, vendosur në dosjet e nderit, ka fituar e kompani me 300 euro më pak se sa vlera parashikuar. Aty shihet qartësi që specifikat teknike kanë qenë të përshtatura për një kompani. Edhe kjo ke interesant, pas të vazhdojmë të fatlindë edhe tek vushtria, çështja e kompjuterëve, kur pranohen, është dashur të verifikohen në atë moment, apo kur është vërtetuar që s'kan qenë kompjuterët e rinj? Faktikisht është vërtetuar nga Demokraci Plus që s'kan qenë, mirë po për çdo mall që vjen është një komision i pranimit të mallit. Ai mund të jetë një person, 3 persona, varësisht sa ka kompleksitet pranimi. A në kupton që këto në atë letër të pranimit ka shkruar që kompjuterët janë në rregull. Po a kanë reaguar më herë apo pas analizës tuaj që keni bërë? Pas analizës tonë, pasi e kanë po raportin, kanë reaguar. A nuk kupton që ka pas një lidhshmëri mes atij komisionit edhe kompanisë kur faktikisht veç është vrejtë që s'janë kompjuterët e rinj? Mund të ketë lidhshmëri, mund tash dy gjëra këto, ose papërgjegjësia e zyrtarit, ose ka të bëjë me akt korruptiv, tash mbetet prokurisë të zbuloj çfarë ka qenë. A kanë vazhduar pastaj në organe tjera të hetuesisë apo gjykatave kjo çështje, apo si ka përfunduar mbasi e keni përcjell? Me informacion nga komuna ata kanë bërë kallëzim penal, por më tuti nuk e di çfarë ka ndodhur me atë rast. Në rregull, Patinda, cili është bashkëpunimi mendoj me palët e jashtme lidhur me prokurimin, me ndikimin e prokurimit publik? Zyra kombëtare auditimit ka një bashkëpunim shumë të mirë me palët e jashtme. Këtu duhet të ceki një projekt që e kemi me USAID ose TIM, është komuna transparente, efektive dhe llogaridhënëse. Një nga prej pikave të projektit të TIM është që të ndihmoj ngritjen e kapaciteteve në zyrën kombëtare të auditimit, domethënë auditimin e prokurimit, zbulimin e mashtrimit dhe korrupsionit. Ne kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë deri tani me ta, edhe përveç kësaj projekti USAID e TIM ka një bashkëpunim shumë të ngushtë me komunat, domethënë ku i monitoron posaçërisht, edhe një prej qëllimeve të tyre deri tani është që të ndihmojnë komunat të zbatojnë rekomandimet tona. Përveç kësaj, edhe një aktivitet që është filluar ditëve të fundit, është me Birnin. Po mbahen me komunat, dhe kjo me fokus ka komunat, ku po mbahen takime të hapura, debate me kuvendet komunale lidhur me zbatimin e rekomandimeve të zyrës kombëtare të auditimit. Ne kemi bashkëpunime të ndryshme edhe me institucionet e supreme të auditimit të vendeve tjera, shteteve tjera. Tu deshan dalë pra bashkëpunime me zyrat e auditimit me vendet e rajonit, ato përvojat, shkëmbimi përvojave. Zyra kombëtare e auditimit të Kosovës ka një bashkëpunim shumë të mirë me shumë institucione supreme të auditimit. Kisha me këto zyrën kombëtare të auditimit të shteteve të Mbretërisë Bashkuar, të Walesit, me auditimin performancës kam intëruar vazhdimsi prej themelimit të zyra kombëtare e auditimit suedis. Kemi përkrahje prej zyrës së Polonisë. Kemi pas bashkëpunime të ndryshme edhe me gjykatën evropiane të auditorëve, edhe me GAON, Shteteve Bashkuara të Amerikës. Domethënë bashkëpunimi është shumë i mirë, kemi domethënë këmbime përvojave, trajnime të ndryshme, vizita, marrëveshje bilaterale, mos të harrojmë cek edhe KLSH-n, që është kontrolli i lartë i shtetit, zyra auditimi i Shqipërisë, edhe vendet e rajonit kryesisht Maqedoninë, Malin e Zi. Mirë, bashkëpunimi është ka një rol të rëndësishëm edhe kjo punë çështja e eksperiencës për shkëmbimit të përvojave në këtë rrafsh. Është shumë e rëndësishme sepse tek e fundit të gjitha institucionet supreme të auditimit punojnë me të njëjta standarde. Standardet ndërkombëtare domethënë të auditimit, që janë prej Intosite saktuar. Kështu që përvoja të ndryshme, këmbimi kemi pas edhe me auditime paralele që janë kryer me vendet e rajonit, në monitorim të zyrës kombëtare të auditimit të Suedis edhe gjykatës evropiane të auditorëve. Kështu që vlerësoj që kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe shumë e rëndësishme marrja dhe dhënia e përvojave, se edhe ne kemi për të dhënë.
Zotë Hysen, këto raporte cilat janë publikuar nga Demokracia Plus është konstatuar se përfshirja qytetare vazhdon mbetet në indikator me të cilin gjitha komunat kanë probleme. Po, përfshirja qytetare zakonisht bëhet përmes dëgjimeve publike dhe konsultime publike për buxhet. Këto mbahen zakonisht gjatë verës, që është një kohë jo shumë e përshtatshme, pasi vinë zakonisht diaspora, migrantët dhe disa prej tyre mbahen pas orarit në mbrëmje ose gjatë orarit punës. Dhe në disa komuna po marrin pjesë shumë pak qytetar, edhe pse ato organizohen në një numër më të madh, prapë se prapë në pjesëmarrja e qytetarëve është zakonisht 3-4 qytetarë me një dëgjim publik. Çfarë ndikon këto, po më në mos interesim qytetarëve për t'u përgjigjur këtyre debateve apo dëgjimeve publike? Po, mund të ndikoj edhe më e kaluara, pasi shumë kërkesa qytetarëve nuk mirën parasysh. Do të thotë të shtupej kredibiliteti e besueshmëri janë kërkesat cilat janë bërë nga ta dhe që praktikisht s'janë realizuar. Mund të thotë pasi dëgjimit buxhetore, qytetarët mund të bëjnë kërkesa për pjesën e investimeve kapitale që është në buxhet dhe që shpenzohet përmes prokurimit publik. Kështu që qytetarët, nëse i artikulojnë kërkesat e tyre në grupe dhe bëjnë presion tek komuna për ta bërë një investim në fshatin e tyre, ose lagjen e tyre, atëherë ndoshta mund të mirën parasysh kërkesat, mirë po në plot raste kemi hasur që është mbajtur dëgjim buxhetor dhe pjesëmarrës kanë qenë zakonisht zyrtarët e komunës, vetëm sa për ta bërë numrin. Këto dëgjime vazhdimisht keni përfaqësues të Demokracisë Po, Plus? ne monitorojmë të gjitha këto në 7 komunat më të mëdha. 7 komuna kena. E pse nuk përfshihen gjitha, apo është kështu projekti? Është projekt, edhe nuk kemi kapacitetet të monitorojmë të gjitha. Njëtën gjë bën edhe Ministria e Administratës Publike, ajo i monitoron të gjitha, kështu që mos të bëhet një punë dyfisht një të gjë. Fadina, sa ndikon auditimin qeverisje më të mirë në sektorin publik? Ja, qëllima kryesore është e auditimit, domethënë në rregullimin e qeverisjen e sektorit publik, edhe realisht një prej fushave në auditimet e rregullsisë është qeverisja e mirë. Sipas vlerësimeve tona, se këtu rishikojmë vit pas viti, domethënë ka përmirësime në gjitha fushat realisht, edhe në raportimin, edhe në vendimarrje, edhe në kontrollet e brendshme të institucioneve. Po e them, po e përsëris veten, nuk është mjaftueshëm kënaqshëm. Këto e tregon vetë niveli jo i kënaqshëm i zbatimit të rekomandimeve mirë, po përmirësimet mund të vrejnë dukshëm nga viti në vit. Do thotë, ju tani folet po mendoj për cilësinë e auditimit krahasuar me vitet e kaluara. Rezultatet e Po auditimit. dhe këtë rafsh tani cila është cilësia mendoj e auditimit krahasuar me vitet e kaluara? Po ne jemi në përpjekje të vazhdueshme realisht me rritë edhe cilësinë tonë brenda institucionit, se kërkesat evoluojnë çdo ditë, sigurisht, edhe ne jemi në rritje. Vlerësimet janë edhe nga palët e jashtme, se kemi vlerësime edhe prej palëve të jashtme, që varësisht prej vitit në vit edhe cilësia e auditimit është duke u rritur. Zotë Hysaja, konsideroni që është etike që komunat të krijojnë mekanizma gjithë përfshirës për të krijuar mundësi për qytetarët që të marrin pjesë aktive monitorimin e aktiviteteve të prokurimit në qytete, shkolla, spitale dhe projekte tjera të rëndësishme? Po, ndoshta është mirë që të krijohen mekanizma, sidomos për aktivitetet e prokurimit që janë investime kapitale, pasi këto furnizimet dhe shërbimet është vështirë të monitorohen nga qytetarët. Janë gjëra, shërbimi është një gjë thuajse i padukshëm, edhe është vështirë të monitorohet në grupe, mirë po do të ishte mirë që të krijohen mekanizma qytetarët të dalin vetë të monitorojnë implementimin e një kontrate, shtrimin e një rruge dhe ta ngrisin zërin nëse shohin ndonjë parregullsi aty për aty, dhe mos të bëhet vonë pastaj pasi të përfundoj punët të reagojnë. Po sa po merrem parasysh se cekët pak më herët pra edhe tek çështja e asfaltimit, kur është vërejtë që s'është kryer punës është përfunduar ashtu si është para pa edhe me tenderin cilin e shpallin komunat për asfaltimin e rruga apo projekte tjera që kanë bëjmë interesin e qytetarëve dhe që thjesht paguhen me mjetet e taksapaguesve. Po, pa e provu, tash nuk mund me ditë sa do të mirën parasysh, nëse vetëm edhe një numër i vogël mirën parasysh, ajo do të ishte një sukses që të parandalohen. Kemi parë raste, për shembull, kryetari i komunës del
dhe vrejnë që diçka s'është mirë te rrugë, duket ka qenë në Drenas dhe në Suarek, që kanë dalë vetë kryetarët e komunave dhe kanë reaguar aty për aty dhe është përmirësuar gabimi. Unë është hap i mirë kjo që vetë kryetarit të del kur janë organet tjera, po përfaqësues tjerë që monitorojnë, dalë edhe të monitoroj këto projekte. Normalisht do të s'ka besim ndaj mirë që inxhinierët ta bëjnë këtë, ose personat kompetent që janë për atë nder, por kur del kryetari është pak një presion më i madh. Megjithëse unë besoj që ata nuk do duaj të kishin drejt me dalë ashtu në atë mënyrë që me u përzi në punë që nuk kanë njohuri për atë punë. Zakonisht dalim pak para fushatës që e mbrojt këta kryetarë të gjitha komunave, sigurisht për çështje të votave. Është thënë zoti Hyza që në fakt nga përfaqësuesit e disa prej ambasadave, veç asaj britanike, nëse nuk gaboj, që prokurimi publik ka qenë njëri prej sektorëve problematik në Kosovë. Po, ka qenë dhe është një ndër sektorët më problematik, pasi shpenzohen 1/3 buxhetit dhe kur shpenzohen 1/3 buxhetit përmes ofrë 12.000 tenderëve, dhe 12.000 tenderë është vështirë të monitorojnë të gjithë, se nuk ka kapacitet asnjë institucion të bëjnë një gjë të tillë. Patjetër që aty do të ikin disa në të filtrin e të gjitha institucioneve dhe ka mundësi të ketë keqpërdorime. Dhe në raportet ndërkombëtare që janë për prokurimin publik, thuhet që rreth 30% e parave në prokurimin publik keqpërdorohet. Kështu që mbetet institucioneve që monitorojnë prokurimin publik, shoqërisë civile që të zbulojnë këtë raste dhe të ekspozojnë, pasi vetëm me ekspozim mund të ndikojmë edhe të prokuroria që të mirret me këtë rast, edhe të ulet numri i rasteve ku ka keqpërdorime. Edhe këtu prap mund ta lidhe me organin shërtues prokurimit, pasi nga 1/3 e buxhetit që po shpenzohet, gjysma e këtij buxheti, domethënë 650 milion shpenzohen përmes prokurimit, afër 300 milion shkojnë në Oshp-Së si ankesa. Pastaj po ka vonesa, pastaj zyra e audimit po gjen se ka kontrata pa publikim njoftimit për kontratë, plot kontratat që janë me negocim, i thëmë këtë rast, vinë si rezultat që ka ankesa në Oshp dhe autoriteti me fajin e tyre në këtë rast detyrohet që të shkruajnë një kontratë të negociuar dhe në një rast, për shembull në KEK, ne kemi parë që çmimet e kontratës negociuar janë më të larta se çmimet e kontratës, çmimet që i kanë dhënë kompanitë në procedurën e hapur. Dhe përderisa këto bëjnë një lojë ping-pong në Oshp, duke ankuar në anën tjetër në nshkruanin kontrata nga 6 muaj të negociuara. Njëjtë ka ndodhur dhe është duke ndodhur me Ministrinë e Mbrojtjes, kontrata për furnizim me ushqim të ushtarëve të FSK-s, është një vit e gjysmë në Oshp, mirë po janë 3 kontrata nga 6 muaj të negociuara me kompaninë, e cila herën e parë është shpallur pa përgjithshme dhe tani ka 3 kontrata të negociuara. Kështu nuk ka logjik këtu dy gjëra. Është të përcaktuar dhe me ligj ajo afati që është këtë për 6 muaj apo duhet të jetë më afat gjatë? Nuk është të përcaktuar me ligj. Autoriteti vendos një kontratë negociuese sa shet nevojshme që do të zgjat ndoshta procesi ankimimit. Dhe ajo supozon që ndoshta do të merr kohë pak më shumë dhe e bën një kontratë për 6 muaj. Është aty një nem që thotë që kontrata ndërprehet në momentin që zgjidhet procesi ankimor, mirë po ajo prap çmimet janë më të larta, që është rasti i kekut, për transport të udhëtarëve është rasti, çmimet janë më të larta se çmimet në procedurën e hapur. Dhe gjitha këto shkelje që i keni vërtetuar edhe ju, a mund ndikojnë përgjithësi edhe në imazhin e vendit, po njëkohësisht edhe tek investitorët e jashtëm, të cilët në fakt janë mirëseardhën të ne dhe që shprehin gatishmëri, por të marrë parasysh këto rrethana, po hezitojnë pastaj që kapitalin e tyre ta investojnë në vendin tonë. Po mund të ndikojnë shumë vonesat. Unë kam parë që për shembull odat ekonomike që janë në Kosovë që përfaqësojnë bizneset e huaja, janë shumë pak kënaqura me sidomos me organin shërtues prokurimit për shkak këtyre vonesave dhe një kompani e huaj nuk do të mundet të preste 3 vjet për një procedurë ankimore me ligjin e ri të prokurimit që është në procedurë duke u hartuar. Propozimi jonë është që organi shërtues i prokurimit të vendos
praktikisht kush do të jetë fitues, në terma më të kuptueshëm për qytetarët, dhe mos të zhagitet një tender me vite ose me muaj për një tender shumë të thjeshtë, për shembull furnizim me një pajisje GPS në komunën Gjakovës, që një vjet e gjysmë s'kan mund ta blejnë, tenderi është më pak se 10.000 euro. Po, e cekë shumë edhe një element pra me rëndësi që ka anulim shpesh që ndodh të tenderve, neglizhim, shtyrje, cilat kanë qenë ato vërejtjet e ju janë në këtë rrafsh që i keni bërë gjatë analizave tuaja? Po, siç e thash, po të rregullohet çështja e vendimarrjes të SHP-s, nga 900 ankesa që parashihet të jenë këtë vit, rreth 300 ankesa janë për vendime që ka marrë një herë organi shfrytëzues prokurimit. Kështu që me një ndryshim të ligjit në këtë rast, me një ndryshim të vogël, do të eliminoheshin 300 ankesa për një herë. Pastaj mund të rregullohen tjerat duke i përshpejtuar afatet kohore, për shembull tani kemi një kërkesë për shërtim, është ankesa tek autoriteti kontraktues që është 5 ditë dhe kemi një afat ligjor për të ankuar në SHP që është 10 ditë. Mirë po ankesa është e njëjtë sikur që e ke dërguar te autoriteti kontraktues, dhe s'ka logjik që të jetë 10 ditë afati ligjor, kur vetëm do ta kopjesh ankesën, ndoshta ta elaborosh pak më shumë. Minuta, Kalimthi na sqaruat pak a shumë, po mendoj të sqarojmë pak më gjatë këtë çështjen e këtij problemi që është konstatuar se përket pra menaxhimit kontratave në ndërtimin e objekteve publike, sepse një pjesë pra këtu shpenzohet pjesë e madhe e buxhetit edhe nga organizatat që merren pra me shpenzimet e mjeteve që nuk janë efikase. Po, unë i përmena nështë shkurtimisht dobësitë që ka identifikuar ky auditim. Janë tash dështimi i organizatave për të verifikuar terrenin në cilin do të ndërtohet paraprakisht. E kjo edhe sigurimin e lejeve të ndërtimit, e cilat të gjitha domethënë zinxhir, hall pas hallke ndikojnë qoftë në vonesa, qoftë në aneks kontrata, qoftë në ndryshim të projekteve. Ne kemi identifikuar rast kur një projekt ka qenë parapam të jetë 2 kat, po për arsye që mungesës vizitave paraprake në terren, është dashur të ndryshohet komplet projekti, të bëhet 4 kat, po domethënë sigurisht me metrazh më të vogël. Ka thash mos përcjellja e punëve ose e reagimit pastaj menaxherëve të kontratave me kohë. Nëse menaxherët e kontratave planet nuk i bojnë mira, nuk ja zhurnojnë, nuk marrin mirë ditaret e punës, se ka shumë dokumente domethënë që e përcjellin menaxhimin e kontratës, nëse nuk bëhet mirë është shumë vështirë të dihet realisht çka është kry, kur o kry, por edhe është e vështirë që autoriteti kontraktues të ndërmarrë masat parandaluese për ndonjë dëm të mundshëm. Përveç tjera shka identifiku ke auditim edhe ndryshimet pozicioneve, për cilat nuk është lënë gjurmë në proces vetëm në përfundim, edhe një mangësi tjetër ka qenë lëshimi i objekteve në përdorim pa pranim teknik. Do të thonë një kusht kryesor me ligjin e ndërtimit është që një objekt mos të lëshohet konsideron këto shkelje? Të gjitha janë të prezantuara në raport, janë publike, janë nuk di nëse më quajtur shkelje, po mangësi, janë mos përputhshmëri me ligjin deri dikon, po jo të gjitha, se e ceka më herët që raportet, do të thonë auditimi performancës shkon për te ligjit, jo domosdoshmërisht duhet të jetë pjesa e pajtueshmërisë me ligjin, por në prokurim ne e përfshim edhe pjesën e pajtueshmërisë edhe performancës. Kështu që jo të gjitha këto shkelje ose mangësi, kisha më thonë, mund të quhen shkelje, janë mangësi cilat e ndikojnë negativisht performancën e institucioneve në arritjen e objektivave tyre. Pak a shumë folet edhe për mangësit në aneks kontratet dhe shumë të në procesin e ndërtimit të objekteve publike. Si mangësi që e përmena është përdorimi i shpesht të tyre, është po si dukuri deri dikun, kjo është pasoj kryesisht e një planifikimi jo të duhur, pastaj do të thonë paraqitet nevoja për të marrë sasi shtesë, det shtesë, mjetë shtesë, gjitha këto janë kasu për buxhetin e Kosovës. Nështë sikur të planifikoheshin me kohë, siç duhet, mund të përfshishin kontratën bazë, një kontratë më e madhe, pastaj mund të ishte edhe çmimi më i lirë, ndërsa aneks kontrata bëhet me procedurë negociume me të njëjtin operator ekonomik, kështu që çmimet është vështirë të dihet nëse janë reale. Atëherë, Fatlinda, nëse s'ke të shtosh diçka më tepër, më falenderoj shumë për prezencën edhe për kontributin në kuadër të këtij debati. Do të shihemi sërish në për debatet e radhës. Shikues të nderuar, kaq për emisionin e sonte të magazinës informative 55 minuta. Ju falenderojmë
Për vëmendje, vazhdoni të qëndroni më tutje me programet në vazhdim të Televizionit Publik të Kosovës. Në ora 23 do tjetë edhe edicioni ri i lajmeve. Mirëmbëngjes.